Ka kërkuar fjalën ministri. Li. Ju lutem, Zoti Basha, unë nuk kam ndaj merak dhe nuk merrem me gjëra personale, po më dhimë se të vetja, se bashk jemi moshatarë dhe ti e di shumë mirë që bashk jemi një gjeneratë, dhe mu më dhimë se të vetja, sepse ty të shtohën flokët më mbijën, edhe kam halin tim, s'kam halin tonë, dhe mu më vjen mirë që ti je këtu. Dakor? Absolutisht. E dyta, tani, se kush thot vërtetën këtu në këtë salë, unë e thash dhe në fillim, se cili do besoj të vërtetën e vetë. Më kupton? Por, ndryshe nga ti, ku të tu të thonë që edhe kur pytësh për orën gënjen, këto të mitë pak të nëskanë mbrit halat a thonë për mu. Se ditën kur ta thonë këto të mitë për mu këtë, unë do ikin nga politika. Dhe e treta, unë jam gati, e kam deklaruar se është bërë refren dosja 184. Ore, unë kam qënë gati dhe jam gati. Tia je gati për ato që fola unë që kemë të dy bashka tje? Kaqër është e thjesht gjoja, të tjerat pastajën retorikë politike, vetingu, tjetra. Drejtësia flet me fakte. Je gati ti si që jam unë që kemë atje? Kjo është e gjitha. Ndërsa sa për këtë majorancë, kjo majorancë ka meritën e madhe që vuri në gojën e shqiptarve fjallën spak me reformën në drejtësi. Vuri në gojën e shqiptarve fjallën spak një realitet i pamohushëm sot për drejtësin shqiptare dhe për rrugën e integrimit Shqipëris në bashkimin evropian. Të tjerat pastaj, unë fatkecish më dhimë se të edhe vetja, se po të shifni si grup, ju keni edhe që ju qajnë halin pastaj kur flasim ne. Se e shof zonjën Açka që sa herë flasun të qanë halin ju. Shqyqyëm. Dakor? Zoti Basha. Kalojmë. Atje jemi, atje e kemi derën. Ne jemi ata që kemi votu reformën drejtësi. Ti mos i qaj halin spakët. Kalojmë në pikën tjetër trendit ditë.